Teatri Kombëtar prej datës 24 korrik, ku ndodhi dhe përplasja mes policisë dhe artistëve, të cilët nuk lejuan që godina të boshatisej mbi kyret dhe ruhet me tre turne nga Alianca për mbrojtjen e Teatrit Kombëtar. Sot isha turni i tretë. Ai me turne. Po. Vazhdojmë të kemi grupet e mbështetjes, kemi ndërtuar një strukturë shumë të fortë dhe pushteti i lodhur e di shumë mirë. Me 25 korrik, ne të gjithë vendosëm që këtë vepër të madhe mund ta mbrojmë vetëm me art. Kemi vendosur që kjo qendresë të përfundoj ditën që në sheshin e teatrit të vendoset tabela për restaurim. Hyrja kryesore është e kyçur prej 2 vitesh. Tashmë, ky hall do të hap dyert me 2 nëntor për çeljen e ekspozitës së piktorit Avni Delvina. Organizatorja këtij aktiviteti, Adriana Kalaja, thotë se prej disa ditësh po punohet për t'i kthyer dinitetin e merituar. Të ndalojmë pak te holli. Shoh që e keni lyer, e keni rregulluar pjesë caktuar atij. Meqense ekspozita do bëhet në hall, ne nuk mund të marrim dot përsipër që kjo të restaurohet, pasi duhet një shpenzim shumë i madh. Binte pak në kontrast me nivelin artistik të grafikave, ne vendosëm të bëjmë një sistemim dhe një lyerje. Holli i dytë është lyer totalisht. Ky holl i madh, duke qenë edhe për efekt të kohës, edhe për efekt të mjeteve që duan, sepse është një lartësi shumë të madhe, u vendos që të lyhet pjesërisht, të restaurohet në mënyrë pjesore. Keni bërë me buxhetin tuaj si Alianc? Kjo është bërë me kontributin tim personal dhe të disa donatorëve, të cilët janë ofruar dhe janë mbështetje të teatrit. Qëllimi i kryesor është jo vetëm mirëmbajtja dhe mbrojtja nga shëmbja, por dhe rivitalizimi përmes aktiviteteve kulturore në hall dhe sken, thekson Kalaja. Ditën e shtunë, në ora 5:30, hapet ekspozita e artistit Avni Delvina, ekspozita e cila dori 2 javë, hyrja është e lirë, por gjatë gjithë kësaj periudhe, deri në vazhdim, i ftoj të gjithë të vinë të ndjekin shfaqjet e mrekullueshme që jepen në këtë sallë, me kontribus të vetë artistëve që vinë pa asnjë pagesë. Pra të gjithë vinë dhe kontribuojnë në mënyrën e tyre që teatri të rijetëzohet. Për 2 javë që do të jetë ekspozita e hapur, do jetë holli kryesor i hapur apo do funksionojë vetëm deri anësore? Atëre, të dy hollet do të jenë të hapura në dispozicion të publikut dhe salla do ketë aktivitetet e veta. Grafikat e Avni Delvinës do të jenë në formate të mëdha, të cilat thumbojnë politikën dhe mbrojnë teatrin. Në 90% të grafikave dilet përballë pushtetit, dilet përballë një ligji absurd special që tentohet të prishe teatri, të falet prona publike dhe mbi të gjitha të fshihet një kujtesë kaq e madhe sa mbart vetë Teatri Kombëtar. Nëritan Liçe jep lajmin e mirë të përfshirjes së projektit të Teatrit Kombëtar në 14 projektet e paraqitura në Europa Nostra. Ne kemi hyrë në 14 dhe kjo është zyrtare, pra jemi nominuar dhe kemi marur të gjithë mbështetjen që do futet në shtatë, mbetet vetëm për të zyrtarizuar. Kur pritë të dalë vendimi që janari besojë? Me logik po, i bje tjetë janari. Ndërkohë që përfaqësuesit e Aleancës janë kujdesur edhe për mirëmbajtjen e skenës, rregullimit dhe larjen e ndenjseve, si dhe sistemimin e dekoreve dhe rekuizitës në 2 ambientet pas skenës.